prej gabimeve do të në vendeve ku falet namazi, që nuk pranohet namazi, ashtë o vëllezër të dashëm në vendet ku rrin devet. Vendet ku flenë devet, ku rrin devet, ati namazi nuk pranohet, dhe ati ku rrin rreth ujë që rrin do thotë devet. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadithin dalesa ka ardhë e qartë që s'ka mohabet as pak ati, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, falni në torishtët e dhanëve dhe mos u falni në vendet e deveve. Në vendet torishtët e dhanëve, apo në tërlat e dhanëve, apo bacila, bocila, që thajnë, dhe thot bacila të dhanëve, dhe thot ati falnu, a kurse në vendet e deveve, mos u falni. Kjo e qartë është hadithi, dhe thot ati dhanëve, lejohet të falës dhe nuk ka problem. Thot Imam Ahmed bin Hanbeli që ka shku këtë beti, thot, dhe thot nuk të pranohet namazi, nëse falë në vendet e, ku janë, ati ku rinë devet. Thot, kush falët në atë vend, duhet të përsëri të namazin përsëri. A që falët në këtë vend, të deveve, duhet të përsëri të namazin përsëri. Është vetë Maliku Rahimullah, nëse nuk gjanë në vend tjetër, për vetë se që ati vendit, ka thonë, mos të falët ati. Ka thonë, për nëse është shtronë, petkun e vetë, apo e shtrinë, petkun e vetë, ka thonë, jo. Jo, kurse Ibn Hazmi thot, nuk lejohet të falët në vendin e deveve. Do thot të dhanë dhe lejohet, kurse në vendin e deve, në deve skina këtu, për hëllë batë në shkon rruga nërë ka haqë, jasë të dikun tjetër, e inshallah Allah në mundësën të shkojmë. Thënë një amin, kur s'ka shku inshallah ma shpejt, kur s'ka shku inshallah shkojnë prafë. A vanë?